i prisja komentet negative. Unë jetoj për komentet, eksitohem nga komentet negative. Që është më e rëndësishme se të gjitha. Nëse dikush eksitohet nga lekët, nga makinat e bukura, pronat, unë eksitohem nga komentet negative. Këtë njerëzit nuk e kuptojnë. Dhe thonë, hajtë ta shajmë, këtë si, ta ulim, në, prishe më shpejt.